Kampionati I 5 I Pinpongut mes nxënësve të shkollave 9 vjeçare të Durrësit që do të zhvillohet të prendën me 6 shkurt, do të jetë aktiviteti radhës sportiv që organizon qendra kulturore e fëmijëve e Durrësit. Në prag të këtij aktiviteti kanë konfirmuar pjesëmarrje 110 nxënës djem dhe vajza që përfaqësojnë 22 shkolla 9 vjeçare të qytetit. Si edhe në të tjera aktivitetet e ngjashme sportive, nxënësit do të ndahen në 3 kategori sipas grup moshave. Lidhur me përgatitjet e fundit në prag të këtij aktiviteti, përgjegjësi I sektorit sportit pranë qendrës kulturore të fëmijëve në Durrës, Arjan Plaku, shprehet se gjithçka është gati. Sot është përmbyllur e gjithë përgatitja për finalen e kampionatit të 5 të pingpongut midis shkollave 9 vjeçare të qytetit. Janë plot 22 shkolla që marrin pjesë në këtë kampionat të radhës. Në krahasim me vitet e kaluara janë 8 shkolla më shumë sesa në vitin 2014 në kampionatin e 4-të. Kampionati I pingpongut këtë radhë do të zhvillohet në 3 kategori, do ndarë sipas klasave, ku do të luajnë për kategorinë e parë fëmijët dhe nxënësit e klasave të 4-ta dhe të 5-ta, për kategorinë e 2 do të luajnë nxënësit e klasave të 6-ta dhe të 7-ta, dhe për kategorinë e 3 nxënësit e klasave të 8-ta dhe të 9-ta. Aktivitetet të tilla sportive të organizuara mes shkollave ndiqen nga specialistët përkatës të disiplinave sportive për evidentimin e talenteve që spikasin, duke I dhënë më pas mundësinë atyre të zhvillojnë aftësitë në ekipe profesioniste për të përfaqësuar qytetin në aktivitete kombëtare apo ndërkombëtare.